Ora është instrumenti intrigues që ka udhëtuar në përshekuj duke njohur transformimet ndryshme, pa humbur asnjëherë qëllimin e tij, matjen e kohës. Në lëmin e markave më prestigjioze në botë qëndron krenare Akrivia, kryevepra dhe suksesi i jashtëzakonshëm i shqiptarit e talentuar, mjeshtrit 29 vjeçar Recep Recepi. Bëjmë një udhëtim në Gjenevë. Një nga shpikjet më të vjetra të njerëzimit për shkak të nevojës vazhdueshme për matjen e kohës. Evolucioni i teknologjisë, por mbi të gjitha, i kreativitetit vazhdon edhe sot të njohë dimensionet e reja të punimit dhe ndërtimit të saj. Nuk është as pak e lehtë të depërtosh sot në lëmin e markave prestigjioze të orëve, aq më tepër atyre zviceriane, pjesa më e madhe të cilave kanë krijuar një traditë shekullore të prodhimit të orëve mekanike. E megjithatë, duke u shqyer ëndrrat, duke u dhënë zë atyre përmes guximit, talentit dhe punës së palodhur, ambicia gjen preje tek sa shijon majat e suksesit. Kjo ka ndodhur me Recep Recepin, djalin 29 vjeçar nga Kosova, që ka arritur të themelojë Akrivian, markën e tij origjinale të orëve të sofistikuara, pikërisht në kryeqytetin e prodhimit të orëve, në Gjenevë. Fari i ri në mosh, por një mjeshtër dhe gjeni përpara objektivit të ndërtimit të orëve. Ishte vetëm 14 vjeç kur nisi të punonte për firmën prestigjioze Patek Philippe, ndërkohë që për një vit arriti të ndërtoj orën e tij të parë nga zeroja, orë që mbart emrin Recep Recepi e që sot ka vlerë të jashtëzakonshme historike. Ishte në ato vite të adoleshencës, kur Recepi ndjeu një dëshirë të brendshme për të krijuar një orë dhe një markë që e përfaqëson filozofinë e tij, edhe pse pasioni për matësin e kohës nisi shumë më herët, kur tentonte të hapte orët e babait që vinte ta vizitonte në Kosovë nga Zvicra. Ishte ky pasion dhe dëshirë zjarrt e cila e shtyu djaloshin këmbgulës që të krijonte Akrivian, që në greqishtën e vjetër do të thotë precizion. E themeluar në vitin 2012, Akrivia tashmë mbart në vetvete filozofinë e një marke që është dashuruar pas formave të pastra mekanike, duke ruajtur traditën, në të njëjtën kohë duke i dhënë jetë një dizajn unik me një estetik krejtësisht bashkohore. Akrivia nuk është një orë zakonshme, është një orë sofistikuar turbion, me çmime që nisin nga 120.000 euro e sipër. Një orë për koleksionist dhe njerëz të pasionuar pas këtij objekti, njerëz që duan të jenë të veçantë dhe që e vlerësojnë maksimalisht kohën dhe përkushtimin maksimal të mjeshtrit Recep Recepi. Ai që mban në dorë Akrivian, mban në dorë një pjesë të jetës së këtij gjeniu, më saktë 3 muaj të jetës së tij. Me të, udhëton në kohë dhe në hapësirë. Është unike sepse ruan vlerat tradicionale të krijimit të orës në të njëjtën kohë. Krijon urat që të lidhin me të shkuarën dhe të tashmen nëpërmjet kombinimeve dhe teknikave precize që zotron. Ne bëjmë një udhëtim në Gjenevë të Zvicrës për të njohur me mjeshtrin Recep Recepi. Recep, ti zgjodhet na sollësh këtu tek Ecole de Lully, që është shkolla ku ti ke nisur. Kur herë për herë të parë në Gjenevë, kur isha 12 vjeç. Jemi pak jashtë qytetit të Gjenevës, por është interesant kjo shkollë, sepse ti erdhe 12 vjeç, po pa e ditur që do merreshe me orat, apo jo, në atë kohë nuk e kisha përcaktuar tamam. Ishte thjesht një shkollë e përgjithshme. Erdha me një pasion, se e vërtet është se kur baba im jeton këtu, ma mërmenja që ka ardhë këtu në 1976, mos gabosha, po kur ardhë këtë nga vizitoj, ka pas gjithë ora dores, dhe më kujtohet se shumë shpesh kam marrë orën, kam afru nga të veshi, kam dëgju dhe kam pas një vullnet që ta hapi, të kuptoj se qka është, do më thonë kam pas një far mendime, një far ëndre që të kuptoj ato të ora, e kur kam marrë këtu, normal se kur e kam pa këtën, nuk kuptoj shafara, më kuptoj, po
shumë shpejt ja fillova të interesohem dhe më treguan se çysh funksionon, çysh është kuptimi. I apasionuar, por edhe këmbgules në arritjen e qëllimit të tij, Recepi ka arritur të vendoset në një nga zonat më të mira të Gjenevës, në Avenue Krijek. Atelieri i tij është rreth 500 metra katror, me ambientin kryesor të punës, ku ai krijon me orë të tëra dhe punon së bashku me të vëllain, Xhevdetin, gjithashtu një mjeshtër në këtë profesion. Në showroomin e Akrivjes ka objekte historike që kanë të bëjnë me mekanizmin e orëve dhe gjithashtu ka hapësira ku priten klientët dhe ekspozohen orët. Recepi na tregon më shumë se si ka arritur deri këtu. Recep, në bëm një transicion interesant nga shkolla jote fillore, ku ti nise gjithçka këtu në Gjenevë, me atë orën që tregonte kohën me anë të hijeve të diellit, që lëshojnë rrezet e diellit. Dhe vim këtu në atelien tënde, shumë luksoze, shumë sofistikuar të Akrivjas. Ka qenë një transicion i shpejt për ne në ekran, me gjitha të, me siguri shumë i vështirë dhe me sfida për ty, apo jo? Pse zgjodhe pikërisht të zanat? Është çudi se ishte si pasion, dhe më thënë, kur keshë në Kosovë atëherë, kur babaj ardhke me disa ora, gjithë kam pas atë pasion edhe kam pas ëndër të kuptoj mekanizmet, se çka ka më brenda. Po, kur erdha këtu, u interesova sa ma shumë, bëra disa staje, disa firma të mëdhaja, si Patek Philippe, Chopard, dhe shumë shpejt u binda që du me bën këtë punë. Krejtësisht i zhveshur prej elementëve të famës dhe suksesit që ai gëzon sot, nëpërmjet produktit të ndërtuar prej tij, Recepi nuk nguron të na rrëfej për trasen që e çoi atë drejt realizimit të një ëndre kaq të madhe, të pagzuar Akrivja. Krahas pasionit edhe fatit që u gjënda atje, a ka nevoj për diçka tjetër për të arritur këto maja që ke arritur ti? Do më thënë, ka qenë ti më i talentuar se sa tjerët më ndonë në atë kohë? Ma mërë me ndjen se ka diferencë, për shembul, që ta mbarojsh zanatin dhe të startojsh një punë ose një firmë si që Akrivja, më këpëton, është diferent tjetër. Po më mërë mendja se duhet me pasë guxim dhe vullnet të madhë, për shembul, që të thuesh, okej, du të bëjt një markë. Kur shkova të një stajë që quhet kontrol final, do me thonë, kur të kryen orat, ti këshosh, a ka probleme, a ka... është gjitha në regull. Pash një orë që quhet Tourbillon Dijou, dhe ma e menë këtë se kemi interesu për këtë orë ma me menë 45 minuta dhe thash, wow, që di është se ishtë këtë Tourbillon, dhe me thonë është një orë e komplikume. Pra Tourbillon, për ta shpjeguar pak më mirë, është ai mekanizmi që është gjithmonë në lëvizje, apo jo? Po. Është disa organizme, i marrim qëto organizme, i fusim me një kazh, që thuan, dhe i silum të gjitha, së bashku, për gravitetet, do më thonë, që e kure pash këtë orë, thash se rash dashuri, se rëzisht. Po. Thash se pa tjetër duhem të kem një dit një edhe në kështu, me emër tim. Dhe normal se atë moment, ja filloj dhe lindi ideja, të qëmë se një dit, të ta bëjë edhe në orën time. Kur krijove Akrivjan, i kishe ndërtuar orën Akrivja dhe pastaj e krijove brendin? Apo krijove brendin njerë pastaj fillove të ndërtoje orët? Ja fillova shumë herët se gjdo ditë, gjdo mbrëmje, do më thonë që kisha ko, mas punes të detyrueshme që i kisha, punojisha në produktin tim, normal. Të më thënë ti punoje gjithë kohës? Po, gjithë kohë, ashtu. E në 2012, në shkurt 2012, fillova me Akrivjen. Ora e parë ishte, që shtem, në prodhim vetëm, po e mbarova në fund, jo, në fillim 2013, dhe prezentova për herën e parë 2013 në Baselworld. Sa kohë të desh për ta bërë orën e parë? Orën e parë, më mërë mendja se kam punu 2 vjetë e gjysë deri 3. Kush e bleu atë orë? Një person në Japan. Në Japoni? Po. Pse e bleu?
E bleu se se ai kuptoj. Ai kuptoj se se çka është puna, se çysh kalova në disa probleme, në disa gjitha sfidat. Çfarë ishte e veçantë rreth asaj ore? Është ajo ishte... orë si të gjithë orat akrivja apo ishte disi më ndryshe? Ishte e njëjta. E njëjta si kjo që kam vendosur unë. Në fakt, orët e tua janë të diskutuara që janë çmime shumë të shtrenjta për njerëz të zakonshëm. Pra këto janë orat sofistikuara që i blejnë vetëm njerëzit që vërtet janë me shumë mundësi ekonomike, po gjithashtu kanë dhe këtë pasionin e tyre të madh për orët. Pse vlen kaq shumë? Realisht vetëm puna është që vlen kaq shumë? Domethënë vetëm koha, pra ti një orë bën për rreth 3 muaj kohë, apo jo? A është vetëm koha? Nuk është vetëm koha, se normal se koha është një element që nuk diskutohet, se për shembull dora kalojmë 3 muaj vetëm në dekorimin dhe montimin, montazhin, them, e kësaj ore. Po janë vizatimet, janë pra janë idet, kreativiteti, dizajni, është shumë gjëra janë, shumë ka investime të mëdha që të arrish prej një vizatimi, kur ja fillojmë me vllahun tim për shembull, fillojmë gjithë me vizatime. Thojmë se kështu, më mendja se kështu, bëjmë një produkt që të jetë sa më intemporal, them. Po pra bashkohor. Modern, po jo edhe të jetë një produkt tekno, më kupton? Ne dojmë ta respektojmë tradicionin me makinat që kanë këtë, por edhe një vit dizajni, një identitet që tjetë vetëm i akrivjes, e jo tjetër. Ndërhyrja sistematike e dorës e njeriut në çdo fazë të krijimit është treguesi më i mirë që ora akrivja është me të vërtetë e veçantë. Gjithçka është e bërë me dorë dhe të gjitha skicat dhe dizajnimet janë të mjeshtrit të Recepi. Vëmendje, precizion dhe veçanti në dekorimin e komponentëve. Këto janë mjaft të rëndësishme në krijimin e kësaj ore. Akrivja është një orë mekanike, sofistikuar, e veçantë, pra nuk është brendi që kushton vetëm koha, por gjithë mekanizmi që ka brenda. Një orë sofistikuar e akrivjas, çfarë ka që e bën kaq speciale? Duhet ta dish se në këtë orë ka 282 komponente që punojnë të gjitha në dorë, okay? Kjo është një orë turbion, kronograf monopusher, të më thëmë është më spari një traditë e ndërtimi arkitekture, po dhe jena më mërmendja vetëm dy marka deri sot që e bëjmë, e propozojmë i sot në tregë këtë kombinim. Këtë kombinim do më thëmë me një power reserve 100 orë minimum, një turbion. Që do të thotë power reserve? Do më thëmë që... Power reserve, do më thëmë të gjitha orat që janë mekanike dhe kurdisen dhe njëherë kur ta kurdisësh do të punon 100 orë. Pa. Okay? Do më thonë do të punon afër 4 ditë e gjysmë deri në 5 ditë mund të punon. Do më thonë 4 ditë do të jetë normal, mund të shtabajsh, pa problem. Tjetër cilësi e orave tuaja është që është dhe një monopusher. Monopusher do më thënë që ka vetëm një buton ora. Por kronograf. Kjo është një mënyrë më e sofistikuar e krijimit të orëve, se përgjithsisht ka më shumë se sa një? Jo, është them pak më e komplikuar, po e kam zgjedh këtë se është më tradicional. Do më thënë është një komplikacion, monopusher, më tradicional dhe shumë më ekskluziv se që ka sot tregu. Okej. Okay. Ndërkohë që ka një veçantë tjetër, brapa te është një tjetër orë, çfarë bën më interesante? Kjo është Ethereum Chiming Jump Hour. Okay. Turbion. Janë katër sisteme, katër komplikacione, do më thonë që ora kërcen, në gjdo moment që akrepi vjen tek 60 dhe e kemi një qikic, thuet, që vjen, i mshon, apo... Pra bën një tingull, apo jo? Po, pra bën një tingull dhe
e dëgjon të krismë. Po e dëgjon që ka kaluar ora. Që është një kalim i orës. Pra kjo është një mënyrë tradicionale, unë mbaj mend orat e murit të bëjnë këtë. Kjo është çka është, është një komplikacion me komplikumja dhe më vështira ta bëjmë. Edhe mund e katërta komplikacion është se ta mundesh edhe këtu me një buton mundesh ta vnosh pazhurën. Krahas ides se të qenit këtu edhe të folurit për orët që është pasioni yt, profesioni yt. A ndihesh ti i arritur 29 vjeçar që ka arritur kaq shumë pra të krijojë firmën e vet në të njëjtën kohë krahas qenit një ideus dhe krijues orësh edhe një lloj biznesmeni apo jo përderisa ke krijuar këtë firmë tënde. Sa i arritur je dhe ku mendon të shkosh? Me kalimin e kohës, çfarë do të arrish akoma, do të zgjerosh akoma si brand? Arritja më e mirë për mua është që sot do vinë do kolektor të na kuptojnë dhe është të çmendur dhe çdo herë mendoj se them, ok, këj person do të vjen te na sot, do të na thotë, ok, do ju jap para për të na bërë një orë për mua. Domethënë po e financon, domethënë pasionin tim e kjo është për mua është shumë interesant edhe është kënaqësi, më kupton, që të përgjigjem në dëshirën e tij, më kupton, edhe me të gjithë kolektorët që kemi sot, jemi sikur një familje, më kupton, edhe dëgjohem shumë shpesh. Këto janë ora unisex, apo jo, që përdoren dhe nga femrat edhe nga meshkujt. Megjithatë, janë ora normalisht të sofistikuara me gjithë mekanizmin brenda, po jo ora në sensin që bëjnë bam me anë të dukjes, pra në sensin me diamant ose me flori shumë ose a i bëni ju dhe këto apo ne i bëjmë tash jemi të punuar një orë me diamant, po vlera e orës nuk qëndron pra tek diamantët. Diamantët ose që të jetë platinë ose që të jetë. Po është puna se që ka prapa qysh është e punuar, e konceptuar, e që kjo është më shtrejta në orë në krija. Për mes krijimit të akrivjas, kuptojmë se çdo ëndër merr formë dhe jetë dhe mund të materializohet për sa kohë ka guxim dhe ambicie brenda nesh. Drejtoresha e shitjeve të akrivjas, Naomi Barokas, na tregon për jetën e Recepit brenda ateljes, ndërkohë që me mjeshtrin vet bëjmë një udhtim në kohë të eksperiencave dhe përjetimeve të tij, që nga Kosova e luftës në Zvicrën e zhvilluar dhe plot shpresë. Një tjetër zë që flet me pasion për akrivjen dhe krijuesin e saj Recep Recepi është drejtoresha e marketingut dhe shitjeve ndërkombëtare, Naomi Barokas. Ajo flet me entuziazëm dhe për zanafillën e njohjes së saj me djaloshin nga Kosova, madje nuk nguron të na rrëfejë edhe disa detaje ekskluzive për të, meqense ai është modest si natyrë dhe nuk e pëlqen të flasë shumë për veten. Naomi na tregon edhe disa objekte që ai ruan me fanatizëm, siç është edhe ora më e veçantë në sallonin e akrivjas, një orë unike që mbërt një vlerë të paçmuar, edhe pse shumë koleksionistë e duan ta zotrojnë, por që Recepi nuk e shet kurr. Ajo është pikërisht puna e tij e parë, ora që Recepi e ndërtoi nga e para kur punonte për Patek Philipp në moshën 15 vjeçare, së cilës marka historike i vendosi në fush emrin Recep Recepi. Naomi, you're the international sales director. Ti je drejtoresha e marketingut dhe shitjeve ndërkombëtare të akrivjas. But your knowing of por njohja jote me Recepin ka qenë vite më parë, që në kohën kur ishte vetëm 14 vjeç dhe punonte për Patek Philippe. He was only a teenager, so only 14. Si e mban mend atë kohë? Well, I met him basically. E kam takuar atë në 2002, nëse e mbaj mend mirë. Correct. For me he looked always ai ishte një adoleshent në atë kohë dhe ai ishte shumë i turpshëm në sytë e mi.
shy boy. Ishte një orëbërës i ri dhe i turpshëm, por dal nga dal zbulova që nuk ishte aq i turpshëm dhe kishte një ambicie të madhe në artin e të bërit të orëve. And in fact when you reunited. Kur ju u takuat pas disa viteve, a ju tha ai për idenë e krijimit të Akrivjas? Jo, por në kohën kur ne po punonim bashk tek Bijut, unë e dija që një ditë ai do të krijonte markën e tij. Ai nuk ma tha direkt këtë ide, por gjithmonë thoshte që një ditë dua të ndërtoj një orë. Në atë kohë nuk kishte as markën dhe as emrin për të. Mund të quaj ora Recep Recepi, por ndodhi që ajo të quhet Akrivja. Çfarë do të thotë Akrivja? Akrivja basically it's a Greek. Akrivja është një fjalë greke që do të thonë precizion dhe me tre fjalë, ADN-ja e markës është precizion në kronometër, në simetri dhe teknologji të lartë. Symmetry and high end finishing. So kështu kur shikoni një orë të kësaj marke, ju i keni dhe i shikoni këto fonde që përmendëm. A është e vështirë për dikë që bën orë këtu në Zvicër për të krijuar markën e tij? Sa konkurues është tregu këtu? Jo vetëm e vështirë, por thuajse është e pamundur sepse mbi të gjitha ka nevojë për shumë investim. Duhet të dish si, nëse nuk di të tjerët mund të bëjnë punën për ty. Por në fund ti mban përgjegjësi për atë punë. Këto janë edhe mundësit që Recepi ka patur. Ai ka ditur si ta bëjë shoqëruar me ambicie të mëdha. Me kombinimin e këtyre të dyave, ai ka ecur sa më shpejt të jetë mundur dhe ja doli. Për të bërë një orë, Akrivja duhet të dish të paktën 8 ose 9 profesione. Nuk mund të ketë orëbërës që mund të bëjë një orë si Recepi, me shumë eksperiencë, të kesh punuar në disa kompani të tjera. Ku sa herë që shkon në për fabrika të mëdha, duhet të shëndrosh aty për shumë vite. Atëherë, mund të bësh progres, ashtu si që ndodhi me Recepin dhe ambicien e ti personale. Ai është polivalent. Në vetëm 4 vjet ekzistencë, Akrivja flet në shumë gjuhë, për shkak të veçantisë dhe mekanizmit perfekt. Ajo flet në lindje dhe në perëndim, një krijim dinjitoz me origjinë shqiptare, që tashmë qëndron krenare mes markave më prestigjioze në botë. Akrivja prezantohet në sallonet MNZ ndërkombëtar të orëve, duke u ngjallur dëshirën për ta zotëruar fanatikëve më të mëdhenj të orëve. Do you participate in a lot of fairs? A merrni pjesë në panajire të ndryshme dhe çfarë u bën më shumë përshtypje njerëzve dhe publikut? What are people most impressed with with the brand? We try to përgjithsisht ne mundohemi të marrim pjesë në panajire që zhvillohen në Gjenevë, ku ka shumë pika shitjesh dhe klientë. Ne kemi prezantimin ton individual në këtë showroom. Gjithashtu, marrim pjesë tek Basel World. Vitin e kaluar ishim në salonin e Alta Rejoleria në Meksik. Gjithashtu, do të marrim pjesë për herë të parë në salonin QP në Londër. Nga janë blerësit kryesisht? All around the world we have customers. Nga gjithë bota, nga veriu i Zvicrës, Singapori, Londra dhe së fundi kemi shumë blerës dhe nga lindja e mesme. More and more now from Middle East. We are targeting. Targeti i ardhshëm janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe tani me ty këtu është edhe Shqipëria. Well yes. Është klientel globale, është më shumë për koleksionistët. Ata dinë ta vlerësojnë këtë lloj ore të teknologjisë së lartë. Padyshim që Recepi është një histori suksesi, jo vetëm për shqiptarët, por për çdo njeri në botën e të bërit orëve. In the watchmaking world. He's the only one at age 29. Ai është i vetmi në moshën 29 vjeçare, e jo vetëm ka dhunti dhe është i talentuar, por tashmë ka kompaninë e tij, i cili 5 vite pas themelimit të kompanisë ka krijuar 5 kalibra. Tani po punojmë për modelin e 6 dhe të 7. E çfarë mund të shtoj tjetër?
arritur në një nivel shumë të lartë, jo vetëm zviceranët, po elita botërore e njerëzve ty të kontaktojnë. A ndihesh ende shqiptar? Je në kontakt me Shqipërinë, me Kosovën, me shqiptarët që interesohen për këtë fushë? Mundohem sa më shumë, edhe jam i kënaqur kur marrën telefon një shqiptar që më thotë kam qef, a bësh një orë, kështu apo kështu. Edhe kam bërë deri tash 2 ora për shqiptar. Çfarë duan ata më shumë? Ata duan faktin që është një krijuesor shqiptar që i bën, pra thjesht duan atë idenë. Po. Un kam parë një model me një shqiponj. Po, është koncept? Jo, është një model unik që është bërë. Okej. Okay. Nuk mundem të tregojmë për kë. Për kë? Okej. Okay. Po, është një model. Është ekzistuese si orë. Po, është ekzistuese. Përmendja se do ta postojmë edhe do tjera foto në të ardhmen, po jam duke punuar tash për një model më patriotik. E ndjen veten me fat? Shumë. Jo, seriozisht, më merr mendja se kam fat në shumë aspekte, por edhe një herë po them realiteti është se punojmë shumë. Seriozisht punojmë shumë. Ka perioda që jemi kështu, ka perioda që jemi kështu. E tash jemi më stabilizuar, po shohim më larg, po fillimet kanë qenë shumë të vështira. Recep, sa kohë je këtu? Në këtë atelje dhe sa kohë lëviza, a gjen kohë edhe për veten për të patur një kohë të lirë për të bërë aktivitete të tjera krahas mundohem të marr ritëm me orat vetëm. Jo, mundohem sa më shumë, të çej kohë për vete, po kam si pasion, domethënë kaloj shumë kohë në botën e orave, po ku çej kohë marr pak kohë me familjen time, me shokët e mi, dalëm, sikur gjithëm, këtën, kam, jam 29 vjeqë, kam qefë me hunger, me pi. Ti këndër mund të bësh dhe një vizitë në Shqipëri? Po, me gjithë qefë do të vi shumë shpejtë. Mjeshtri Recep Recepi nuk është vetëm frymëzim për të gjithë të apasionuarit pasorve. Ajo që e prek më shumë është se vëllai i tij i vogël ka zgjedhur të bashkohet në rrugtimin e tij. Gjevdeti simpatik 26 vjeçar, prej vitesh motivohet të ndan pasionin e të vëllait e tashmë të dy ecin krah për krah me akrivjen, një mbështetje e madhe për njëri tjetrin dhe një produkt perfekt që djemt nga Kosova sjellin në botën e orëve. Gjevdet, ti je vllai i vogël i Recepit, 3 vjet më i vogël, dhe ju punoni bashkë. Kjo është tavolina e punës këtu në ateljen e akrivjes. Megjithatë, krahas të punuarit bashkë, ju jeni rritur bashkë, jetoni bashkë. Po. Si është tjesh vllai i vogël i Recepit? Është shumë mirë, shumë jam i kënaqur të punojmë bashkë. Megjithatë, krahas punës, ju edhe kaloni kohë bashkë, jetoni bashkë në një shtëpi. Po, jetojmë bashkë. Çfarë ke mësuar ti nga Recepi? Po, e kam mësuar shumicën e zanotës, do me thonë që punohet më shumë me dorë. Se në tjera firma ku kam punu, do me thonë këtë pjesë me më shumë me makina. Edhe me kërë kam ardhë me Rexhën, kam mësuar për shembull pjesët e vogla mi punu me dorë, me kësisane, me lima, kësisane. Ndërkohë që edhe ti e ndoqe shkollën e Patek Filip, po. Dhe pastaj vjove këtu. Si është të punosh për këtë firmë që e ka ndërtuar vllai jot? Do me thënë, krahas qenit shumë mirë, sa i përkushtuar je ti? Sa do ti që të arrini më të mirën? A je aty me Recepin tek sa krijoni, apo vetëm ekzekuton? Jo, krijojmë bashkë, do me thënë, bëjmë dizajn makinës mrenda, e bojmë bashkë, tjetër punojmë bashkë, i bëj ketë që shumë pëlqenë këtu. Tjetër kënë smujë, s'kom shonës me mi bojmë kretësenet, për shumë të Rolexi apo Pateki. Duhet të fokusohesh vetëm në një departament? Vetëm në një operacion. E do me thonë këtu e mbarojmë orën prej asë dhe një. Tani për momentin, qëfar ore e duke punuar? Për momentin jem të e bo një barret tourbillon. Okej.
Mund ta shohim pak a shumë procesin? Jëm të e pregatit qëtë pjesë, të e dekoru. Okej. Okay. Cila pjesë është kjo tani? Kjo është pjesa ku vendosen akrepat? Jo, kjo është mbas. Dhe tani po e dekoron? Po, me lim, dhim këtu dhe e grym. Aha. Shtu. Staj fillojmë me lim. Sa ko merë kjo për të dekoruar? Për të dekoruar kejtë një ditë e gjysë dy. Pra, dy ditë vetëm kjo pjesë? Vetëm, po. Okej. Po mirë, a bëhet e mërzitshme? Jo, jo, se gjithë ndryshon. Ashtu? Po, tepër ka pjesë, do me thonë gjithë ndryshon. Okej. Nuk mërzitëm kur. Pavarësisht sukseseve të jashtëzakonshme të arriture me akrivjen, Recepi nuk harron për asnjë moment origjinën për nga vjen, madje e kujton atë me nostalgji. Në fjalët e tij dëshifron mallin për vitet e fëmijërisë, edhe pse Kosova lëngonte në prag të luftës. Një djalosh që ishte ende i vogël për ta kuptuar se jeta dhe fati do ta vendosnin në një tjetër realitet. Recep, ne kemi ardhur në një nga parqet më bukur këtu në Gjenev. Si e mban mund të kohën kur erdhe këtu? Më kujtohet shumë interesant, më kujtohet gjithë një pamje shumë, një pastrim, tepër rregulla, gjitha gjërat që janë të organizume, tjetër mënyrë të funksionimit se në Kosovë normal. Si është jeta jote këtu në Zvicër krahas të punuarit? Në atelje dhe të marit me orë. Çfarë bën jashtë saj? A ke kontakt me shqiptarë tjerë që jetojnë këtu? Po, mundohem sa më shumë, po më shumë me familje, se kur kemi ardhë në Zvicër, kemi qenë në një lagje që ka pas vetëm Zvicëran, tani rritesh me rrethin tonë dhe nuk kam pas shumë shoqëri, jam kuptan shqiptarë dhe ndaj edhe për atë nuk kam edhe shumë rreth shqiptarë, po është gjithë krenari, që ta kem një bisedë me një shqiptar, është gjithë krenari që thotë, unë jam shqiptar, më vjen mirë që jeni të interesuar për shembull për këto të mia, po ka tepër shqiptar që bëjnë punë interesante, që janë të zgjuar dhe ka qenë keq para do vite më mërmenja, kena pas një tjetër imazh, këto 10 vitet e fundit kena një imazh shumë të mirë. Recepi pati guximin të themelonte akrivjen. Në Gjenevën plot konkurencë, krijoi me pasion orët e tij turbion, duke u fokusuar vetëm tek vetja dhe nuk konsideroi në asnjë moment vështirësitë. Akrivja për të është qëllimi dhe motivi që e mban të karikuar çdo ditë dhe natë. Kjo është një histori suksesi që ngrihet mbi paragjykimet, që thyen tabut dhe që shkon përtej shprehjes guri rënd në vend të vet. Guximi, pasioni dhe përkushtimi janë universal. Dhe triumfojnë mbi gjithçka. Recep Recepi është shembulli më i mirë për këtë.